Shkues nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në magazinën tonë informative 21 Live News. Kryeministri Isa Mustafa tha se për vendin tonë nuk janë problem real as asociacioni, as demarkacioni me malin e zi. Reagoj AK-ja, thekson se është për keqardhje që kryeministri kundërshtimin e mbi 200.000 qytetarve të këtyre marveshjeve, i cilëson si problem jo real. Kryeministri Isa Mustafa vlerëson se për vendin ton nuk janë problem real as asociacioni dhe as demarkacioni me malin e zi. Problem është abstenimi në zbatimin e ligjit dhe regulave që stimulon hyjgjimin e dhunshëm për të ardhur në pushtet jashtë regulave demokratike. Asociacioni jo, sepse është gjukata kushtetuese ajo që vlerëson çdo pik të marveshjes dhe nëse del se edhe një pik nuk është në harmoni me kushtetutën, ajo nuk do të implementohet. I përkujtoj të gjitha ata që e din dhe ata që nuk e din se asociacioni themelohet jo me vendim dhe dëshirë të kryeministrit apo qeverisë, por si obligim për të zbatuar ligjin për ratifikimin e marveshjes ndërkombëtare për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë, të votuar nga 84 deputetët të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Prandaj nuk mund të flitet për tërheqje të nënshkrimit, por për zbatim të ligjit. Kryeministri Mustafa shprehu pikpamjen edhe për marveshjen për vijën kufitare me malin e zi. Marveshja demarkacionit nuk është as bibël e as kuran dhe nëse dikush mund të vërtetoj me evidencë të qëndrueshme se jo 10.000 hektar, por edhe 1 metër katror ka kaluar nga teritori ynë në Maltëzi, do të kërkohet korrigjim. Por deri sot, as kush nuk ka ardhur ta dëshmoj këtë. Kurse gjeografët tanë duhet të kenë një qëndrim lidhur me sipërfaqen e teritorit të Republikës së Kosovës. Ky territor nuk është llastik. Disa shkruajnë për 10.877, disa 10.887, disa 10.906, e disa më deklarojnë mua në zyrë se ky territor arrin në 10.960 kilometra katror. Ne kemi shkencëtar e akademik të cilët kanë dije dhe mundën, pa undikuar politikisht dhe pa orekse territoriale. Të jenë të sakt në dëshmimin historik të vijave kufitare në cilat është shpalur pavarësia e Kosovës, shkroi kryeministri Mustafa në Facebook. Reagoi Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, vlerësoi se është për keqardhje që kryeministri i vendit nuk ka kuptuar asgjë dhe kundërshtimin e më shumë se 200.000 qytetarëve të marrëveshjeve që i kanë shkruar vet, i cilëson probleme jo reale. Nuk është as pak e vërtetë që nuk ka pasur dëshmi që i kundërshtojnë këto marrëveshje. Ato kanë qenë shumë dhe nga shumë burime, por kryeministri nuk e ka parë të arsyeshme as t'i dëgjoj ato, e lëre më t'i konsideroj. Nuk është hyjgjimi i opozitës për të ardhur dhunshëm në pushtet, por shqetësues është hyjgjimi i kryeministrit që dy marrëveshjet kontestuese t'i bëj akt të kryer. Kryeministër, reflektoni siç pas keni filluar të reflektoni dhe riktheni marrëveshjet që t'i diskutojmë bashkërisht dhe mos provoni që të na impononi si akt të kryer dhe vazhdojeni qeverisjen me sfida tjera të rënda, pse jo edhe me mbështetjen tonë. AK-ja më tej thekson se kryeministri është i obliguar që ta dëgjoj zërin qytetar, por edhe të opozitës dhe të mos veproj me logjikën diktatoriale se çka është problem real dhe jo real. Reflektimi i tij është thjesht i domosdoshëm dhe në interes të funksionalitetit e të stabilitetit të vendit. Edhe një herë i bëjmë thirrje atij dhe gjithë të tjerëve që kanë një çasje konstruktive ndaj këtyre çështjeve jetike për vendin dhe të mos barrikadohen në pozitat e pushtetit të gjithfuqishëm, e ne vetë na detyrojnë që të mos zgjedhim as mjete për t'i kundërshtuar. Është koha e fundit për maturi dhe qetësi politike, e jo për kryeneqësi e selame nga Facebooku, thuhet në reagimin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Visar Ymeri tha se nuk e kupton në mishrimin e kryeministrit Mustafa me Zajednicën. Në konferencën për media, Ymeri tha se deputetet e vetëvendosjes nuk po ikin nga policia dhe se mbajnë përgjegjësi publike. Duke u fokusuar për dëmet ekonomike që ka shkaktuar Serbia në Kosovë, kryetari vetëvendosjes Visar Ymeri në një konferencë për media tha se dëmet ekonomike asnjëherë nuk u diskutua në procesin e dialogut në Bruksel, por u diskutua vetëm çështja e pronësisë së Serbisë për mbi pasurinë e Kosovës. Ky lloj mishërimi i Isa Mustafës me Zajednicën s'po më kuptoj. Nuk po di ku është interesi kaq i madh i këtij personi dhe kësaj qeverie për t'ja lehtësuar
një hapësirë politike Serbisë për brenda Republikës së Kosovës. Këtë sinqerisht nuk po mund me e kuptu. Dhe këtë mendoj që i shkondesht ky kryeministër dhe kjo qeverit na tregoj ku e kanë këta këtë interes që t'ja bëjnë këtë të mirë Serbisë. Se a do t'i përgjigjen hetimit të prokurorisë, dy deputetët Albin Kurti dhe Albulena Haxhiu, kryetari vetëvendosjes Symeri tha se vetëvendosja ka marrë përgjegjësi publike për secilin veprem. Ne nuk ikim nga përgjegjësia publike dhe ne aktivitetet tona i bëjmë në publik dhe i bëjmë në mënyrë transparente. Prandaj nuk mendoj që sot Kosova i ka punë si i ka për shkak se nuk janë arrestuar aktivistë televizorë vendosje. Kosova i ka sot punë si i ka për shkak se nuk janë arrestuar politikanët e korruptuar dhe strukturat ilegale të Serbisë. Ymeri akuzoi kryeparlamentarin Kadri Veseli duke thënë se po qëndron si kryetari i shikut që tentoi ta bartë rrezikun te deputetët e Kosovës. Ky është kërcënim i pastër. Edhe këtu po shihet në fakt se kush e nxit dhunën në Kosovë. Pra po shihet se këta persona, të cilët janë të shantazhuar me dosje të shumta, 70 sosh që janë ndaj Isa Mustafës i përmendi Besniku, po ka qindra mijëra për cilat nuk kemi dëgjuar kur si dosje, të këtyre protagonistëve të aferës pronto, të cilët janë të shantazhuar nga këto dosje dhe janë të gatshëm që të bëjnë çkado në mënyrë që të shpëtojnë burgut. Ta këta janë kriminal të cilët janë veshur me petkun e pushtetit. Dhe natyrisht që kriminali vazhdimisht kërcënon. Dje janë bastisur të gjitha zyrat e deputetëve të vetëvendosjes në kuvend dhe janë kërkuar në përshtëpitë e tyre Albin Kurti, Albulena Haxhiu dhe Glau Konjufca. Qëlltari politik i ZVND-së kryeministri tha që Ismail Syla vlerësoi se opozita me nismat e saj po mbjell një kulturë dhune, që më spaku ka të bëjë me kuptimin themelor të fjalës kuvend, vendi ku të bohen të zgjedhurit për të folur, për të shprehur mendimet e për të marrë vendime racionale. Madje sjelljet e opozitës, këshilltari i ZVND-së kryeministri tha që Ismail Syla thotë se ja kujtojnë edhe kikirikat e pejës ata fëmijë të lazdruar me cilët nuk di si t'ja bëj as policia, as gjyqtarët. E opcioni zgjedhjeve të reja nuk shihet real nga njohës të rrethanave politike në vend. Konsiderojnë se nuk ka zgjedhje pa pajtueshmëri të partive në pushtet dhe të faktorit ndërkombëtar. Pa bekimin e miqve ndërkombëtar nuk do të kemi zgjedhje të reja. Kështu shpreh njohësi i këtyre rrethanave Artan Muhaxhiri, tha se opozita e ka të kotë për pjekën e saj për të shtyrë mbajtjen e tyre. Edhe Kosovë zgjedhjet e kanë edhe një element shtesë, sepse ato duhet të bekohen nga partnerët tanë ndërkombëtar, që në këtë rast janë kategorikisht kundër. Pra, kemi pa edhe ambasadori i Amerikës edhe ambasadori i Gjermanisë janë kategorikisht kundër zgjedhjeve, pra ndaj kjo është një element më vështirësues për opozitën që të kërkoj zgjedhjet, sepse dihet që në kontekstin e përgjithshëm politik pa përkrahjen e partnerëve tanë ndërkombëtar nuk mund të ndërmirren si aksione të mëdha, pra edhe të ketë ndryshime të mëdha në skenën e politike. Sipas analistit politik Muhaxhiri, opozita qëllimin e vet për zgjedhje të parakohshme do të mund të realizonte vetëm me organizimin një proteste ku do të merrnin një pjesë mbi 50.000 qytetarë. Nëse analizohet konteksti aktual politik, pra blokada aktuale, atë ndihmesa më e madhe për opozitën do të ishte sikurse ajo të mund të organizonte një protestë të madhe gjithë popullore, ku do të dilnin të zëmë 50.000 apo 60.000 qytetarë, dhe kjo do të jepte një kredi morale opozitës që të kërkoj edhe zgjedhje. Mirë po në këtë moment si jemi aktualisht, pra unë nuk besoj se është një kërkes e realizueshme, sepse kanë shumë të tepër kundërshtarë se sa që kanë përkras. Edhe në lëvizjen fol, opcioni zgjedhjeve nuk është në tavolinë. Thonë se për mbajtjen e tyre duhet pëlqimi i PDK-s. Zgjedhje do të ketë atëherë kur PDK-ja vendosë me pas zgjedhje. Dhe zgjedhje do të ketë kur vjen të këtë kurbim të procesi i zgjedhjes së presidentit. Mirë po asë aty nuk ka rrezik, sepse PDK-s për i kombinon kjo për lloj mos efikasiteti i punës së qeverisë, sepse njerëz kanë filluar të krahasojnë punën e qeverisë thashë 2 dhe thashë 1 me punën e qeverisë Mustafani. Edhe pse të dy qeverit, thashë një dhe thashë dy, domohon e kanë pas një performanse të jashtëzakonisht të dobët dhe negative në raport me interesat shtetënore të Kosovës, PDK-ja po arrin që përmes shantazheve dhe përmes formës saj të dinakrisë së
se funksionimit ta shantazhoj partinë në koalicion dhe kjo është po ashtu totalisht e pafuqishme që të kundërvijet. Kundër mbajtjes së zgjedhjeve janë deklaruar edhe dy ambasadorët më të rëndësishëm në vend. Ai i SBA-ve Greg Delavi dhe ajo e Gjermanisë Angelika Vjec. Sipas ambasadorës gjermane Vjec, me zgjedhjet e parakohshme, Kosova mund të haroj liberalizimin e vizave, vullnetin e donatorëve e investitorët. Në konviktet në Prishtinë u vendosën 3550 studentë. Në qendrën e studentëve nuk e fshehin se kishte raste që studentët të bën pazare me vendet e tyre të fituara në konvikte. Ndër studentë mbi zotron mendimi se kushtet janë të mira për banim, por aty këtu dëgjohet ndonjë ankesë për furnizimin e mangët me ujë të ngrohtë. Studentët thonë se vendosja në konvikte ishte zgjedhja më e mirë, për arsye në thjeshtë se pagesa për banim është më e lirë. Studenti Fatmir Bytyqi tash 3 vjet banon në konvikt, pohon se kushtet për banim janë të mira. Kushtet janë të mira, për gjithësi, është viti 3, do më thonë që jam në konvikte. Kanë përqy prej fillimi që po morë kushtet janë të mira, edhe pse që e kanë bo ma lirë, ka konkurencë më të nëllë për banim. Për studentën Albana Dërmaku është viti i parë që banon në konvikt. Ajo sapo ka zënë vend të përshtatet, por nuk ka ndonjë ankesë për kushtet e banimit. Alo, këtu ambientu, po mirë, s'është edhe keq. Që jam edhe shumë larg, edhe më ka përshtat më shumë. Drejtori i qendrës së studentëve Fatmir Svishta marrë në përgjithësi vlerëson pozitivisht ecurinë e pranimit të studentëve në konvikte, por vënë dukje se kishte edhe ndonjë keq përdorim. Një shqetësim që ka do ndërko është një numëri studentëve që kanë fitu drejtën për banim, për mes profile këtyre në Facebook kanë shfizuar, kanë bërë një keqë përdorim të drejtës që kanë fituar duke ofruar vendin e tyre për shqitje, studentëve tje. Ti apeloj studentët që mësë bjen lajthitjet këtyre rasteve, sepse ne kemi mekanizma që çdo student që ka emrin dhe mbi emrin në një konvikt caktuar, ai duhet jetë prezent. Ndërsa për studentin Valton Kelmendi, problem në konvikt është furnizimi me ujë të ngrohtë. Uji i ngrohtë e kemi me orar, për tjetër është mirë. Por drejtuesi i konviktit numër 1 Afrim Gashi, thotë se kushtet e banimit janë solide, ndërsa disiplina studentëve është në nivel. Në përgjithësi kushtet i ka solide për student, ngravitoj për 488 student, për këtë veti janë përcaktu student të fakultetit teknikë dhe student të fakultetit bujqësisë. Në qendrën e studentëve pohojnë se dëmet në konvikte nga studentët në vitin e kaluar akademik ishin minimale. Ata thonë se studentët e kanë kuptuar që konviktet janë pasuria e tyre dhe se ata po e ruajnë këtë pasuri. Vendosja 3550 studentëve në konvikt përfundoi me 7 tetor, ndërsa 2 ditë ishte procesi për ankesat e studentëve. Numri banorëve në Prishtinë në viteve të fundit është rritur dukshëm, por si e shohin vetë qytetarët gjendjen dhe reflektimin e rritjes së numrit të banorëve në jetën e përditshme në kryeqytet. Kryeqyteti po mbi popullohet, ndërtesat e banimit po ndërtohen njëra pas tjetrës. Lagjet bregu i diellit te spitalet dhe ajo arboria më së shumti po prekën nga ky fenomen. Mund të thuhet se në këto lagje numri banorve është dyfishuar krahasuar me periudhat më parshme. Por Prishtina nuk po merr një pamje si që duhet ta ketë një kryeqytet, thot ky qytetar i cili nuk jeton në Kosovë. Prishtina nuk ka një plan të qartë për ndërtimin e një qyteti modern si që takon një qyteti ndërkombëtar. Për mendimin tim kishme qenë më udhës me ndërtue pjesën periferiale që mund ndërtu një qytet i ri, një Prishtinë e re, dërsa qendra, pjesa ku jemi tani të mbetet ashtu si ka qenë më parë. Më thonë se sigurisht infrastruktura nuk lejon një ndërtim kaq të madh dhe kaq të gjorë, se duhet pa tjetër kanalizimet ujësielës dhe gjithçka tjetër të përshtaten ndërtimeve. Njëjt mendojnë edhe të tjerët. Gullfatje ka, në kërë që s'ka gullfatje, tarë për të rënime së Që ka me thonë, dikush shanej, dikush kënej, gjësysh, mërë me kënë kjo, pa leje, me leje, qka pëti? Dërprej, dërtimet pa leje, me atë ma shumë hapsin për park, për gjëllbërim.
ndërsa një qytetar prizrenas shprehet se në gjithë Kosovën ka probleme të tilla. Si zakonisht në përtër Kosovë, që është edhe këtu. Zyrtarët e kontaktuar të pushtetit komunal të Prishtinës nuk u prononcuan para kamerës. Në një përgjigje elektronike thonë se ndërtimet pa leje para vitit 2013 ishin mbi 45.000, ndërsa në vitin 2015 janë dhënë vetëm 115 leje ndërtimore. Më tej thuhet se ndërtimi ka vazhduar, mirë po vetëm me leje ndërtimore. Kjo pa dyshim i ka ndihmuar shumë qytetit, por po të ishte respektuar plani zhvillimor urban, tani nuk do të kishim këto probleme me të cilat ballafaqohet Prishtina, thuhet më tutje në përgjigjen e pushtetit komunal të Prishtinës. Në Prishtinë në ndeshje miqësore të futbollit Kosova-Guinea Ekuatoriale 2-0, është kjo fitoria e dytë e reprezentacionit të Kosovës. Përfaqësuesja e Kosovës në futboll ka bërë ndeshjen më të mirë deri më tani, duke mposhtur Guinen Ekuatoriale me rezultat 2-0 në stadiumin e kryeqytetit në Prishtinë. Skuadra Nikoqire ishte dominuese që në fillim të takimit dhe shumë shpejt erdhi te goli e përsis. Mërgim Brahimi priti një top në qendrë të zonës dhe goditja ti ndalë në rjetë në minutën e dytë. Shanset e vendësve vazhduan edhe më tutje. Në minutën e 30 rezikoj Ilir Berisha, por goditja ti shkoj jashtë portës. Në minutën e 38, Fezullah ndalet në mënyrë të palyeshme dhe mbrojtësi i Guineas do shkohet me të kuq. Me të nisur pjesa e dytë, erdhi edhe goli i dytë për Kosovën. Ishte sërish Mërgim Brahimi që mposhti për erë të dytë për Tjerin Musafirin në minutën e 26. Rastet ishin të pandalshme për ekipin tonë, mirë po konkretizimi mungoj. Në minutën e 71, Sulejmani ishte shumë i rrezikshëm nga e majta, por gjuajtjen e ti e ndalë portieri Musafir. Liridon Krasniqi sikur nuk arriti të kontrolloj emocionet në këtë takim dhe në minutën e 76, do shkohet me kartonin e dytë të verdh, duke përjashtuar nga loja me të kuq. Asnjë tifo grup në përkrahje të Kosovës. Pos kuqezinjëve të Jakovës dhe Plisave, pothuaj se të gjitha grupe tjera kishin paralajmëruar organizim për çdo ndeshje. Sot nuk kishin asnjëra prej tyre në stadium. Kjo ishte fitoria e dytë zyrtare në histori të përfaqësuesës së Kosovës në futboll dhe dal nga dal kjo skuadër po tregon se meriton të jetë pjesë e garave ndërkombëtare. Ka qenë shumë e rëndësishme që ta shfrytëzojmë këtë datë, që të luajmë përpara tifozëve kosovar. Mirë po edhe të ofrojmë lejtartë që të kemi një mundësi për testim tyre, të kemi një mundësi për koordinim tyne. Andin Rashiza, për televizion 21, çfarë informacione keni për përfaqësuesin e Kosovës futboll dhe për futbollin kosovar në përgjithësi? Bueno, el conocimiento que uno tiene de Kosovo en mí y en nosotros se debe un poco al presidente de la federación, Fasil Bokri, y tanto a él también, que hemos intercambiado mucha información y muy agradecido porque hemos aprendido mucho de este pequeño país. Gjitha informata që kanë ardhur për futbollin e Kosovës dhe për përfaqësuesin e Kosovës kanë qenë nga ndihma e madhe e presidentit Fadil Bokri dhe nga gjithashtu edhe të gjithë ne që i kemi pritur këtyre dytë. Por procesisht Fadil Bokri, presidenti i federatës, e ka informuar shumë mirë dhe mirëpritja ka qenë fati në nivel të jashtëzakonshëm shumë e mirë. Aktori shqiptar Marko Caka ja doli që të luaj për krah artistëve më të mëdhenj të Hollywoodit, George Clooney, Julia Roberts, Tom Hanks dhe Robert De Niro. Në filmin më të ri Bridge of Spies, të regjisorit famshëm Steven Spielberg, Marko Caka luan rolin e një reporteri që mbulon proceset gjyqësore të avokatit që luan aktorit Tom Hanks. Marko Caka fitoi role në filmat të prodhuesve më të mëdhenj të Hollywoodit, Spielberg, Martin Scorsese dhe Timothy Van Patten. Po cila është historia e ti? Marko Cakën e intervistoj kolegja Edona Podvorica. Si është të luash në filmin e
Steven Spielberg, po flasim për këtë film që tashmë u dha edhe premier Bridge of Spies. Po, është do të themi para se të vim të këtij filmi. Po, Marko? Do të them se para se të vim te kjo ndjen, do të them un përjetova herë atë njoftimin që duhet të jem pjesë edicioneve të saj, të cilat kanë qenë edicione shumë të vështira, shumë i vështirë, mund ta them edhe nga ato pasardhësit që bëra me edicionin e Batman Superman me Ben Affleck ose me edicionin tjetër me George Clooney Money Monster, pra ishte një edicion shumë i vështirë i cila ka lënë 2-3 faza derisa erdhi në fazën e fundit me 7000 konkurrent për ta marrë rolin e reporterit, edhe jam i lumtur që hyra në top 20-shën e reporterëve më të mirë për të qenë në për të ndarë shoqërimin me Steven Spielberg. Me thënë drejtën, kur kam marrë sinjalin e parë që unë duhet të përgatitem sepse fillojnë xhirimet në muajin shtator të vitit kaluar dhe ti do të jesh pjesë, me thënë drejtën ja 2-3 ditë nuk e kam kapur veten nga ajo smezinte gjumi dhe besoj thoja me të vërtet, a mos e kanë ma kanë thënë kështu dhe do ta ndryshojnë. Sinqerisht e ndjej veten shumë privilegjuar. E ndjej veten sepse është bukur kur e dëgjon në emrin si shqiptar në vende ku mbase diku kemi qenë edhe si hal në sy. Krejt në fund të kësaj bisede të informojmë shikuesit tanë se çfarë po punon Marko në këtë kohë, çfarë je i angazhuar aktualisht? Për momentin unë jam i angazhuar në serialin e madh të Bradley Cooper, Limitless. Jam ndër paktet që janë në sepse është episodik, që vjen nga versioni 2011-es, që është luajtur po nga Bradley Cooper edhe Roberto De Niro. Tani unë jam një suportues në rolin e agentit të FBI-s, ku jam pranë Bradley Cooper dhe aktorit tjetër kryesor, ku janë në rolet si pas episodeve, kështu që jam vazhdimisht brenda qithë ti vitit, më thënë, jam në pjesët e këti. Plus pastaj që unë jam pjesë edhe serialeve tjera, sepse jam në rolin e detektivit në Law and Order, Special Victims, është një serial tjetër i me shikushëm në Shtetet e Bashkuara, kriminalistik, ku unë kam rolin e detektivit, dhe edhe aty ndihem shumë i privilegjuar, sepse janë po produksionet të mëdha hollywoodiane si Warner Bros. Pictures, Universal, CBS, Studio, e qita këto të kanalet mdoja amerikane. Në ditën e tretë të festivalit të artistëve për të drejtat e njeriut, FEMART, u shfaqen tre filma dokumentar dhe një performancë, cila trajtonin migrimin e shqiptarve si dhe kthimin e tyre në vendlindje, por edhe aspektet e tjera. Smile ishte filmi dokumentar i regjisorëve Zymryte Hoxhaj dhe Filip Majer, i cili paraqiti historinë e familjes Hoxha, familje kjo e cila në vitet e 70-ta migroi në Gjermani, pasi që kryefamiliari kishte shkuar atje për të blerë një magnetofon dhe më vonë pas shumë viteve kthimin e tyre në Kosovë. Ky ishte filmi i parë i cili u prezantua të premtën mbrëma në kuadër të festivalit të artisteve për të drejtat e njeriut FEMART, pas të cilit u shfaqen edhe dy filma të tjerë dokumentar. A i regjisorëve Rea Suroi dhe Dardan Selimaj i tituluar Brenda Kadrit, si dhe filmi tjetër i metrazhit të shkurtër ku është Doni nga regjisorja More Raqa. Temat e trajtuara në këta filma duke të jenë pëlqyer shumë nga publiku. Unë erdha me pa filmin e More Raqës, ku lumë flutra zymi shoqe kolegja jeme. Edhe që ka ndodhi që filmi u tregu i fundit, ku është Doni, where is done, dërisa merë shumë mirë që i pashë edhe dy që me thonë dokumentar që i paraprin filmit Mëriz, e posh Smilin, që më pëlqej shumë, edhe që ka merdhë mirë që posh ke Mrenda Kadrit. E pranishme me rastin e shfaqjes së këtyre filmave ishte edhe aktoria kryesore e filmit Ku është Doni, Flutra Zymi, e cila tha se filmi në të cilin ka marrë pjesë ka një temë cila shumë pak është trajtuar te ne. Po sparim ka pëlqy si skenar shumë, sepse shumë rallë bëhen në Kosovë që preken gazetartë, sidomos tek ne që kanë histori të ndryshme. Pas këtyre filmave, aktivitetet e festivalit FEMART vazhduan edhe më tutje.
Performanca në galerinë e Fakultetit të Arteve e tituluar Vajza me Diell në Kokë me aktoret Agnes Nokshiqi dhe Donik Ameti paraqiti para gjykimit mbi femrën, dhuna që ushtrohet ndaj saj, kufizimet që i bëhen dhe shumë elemente të tjera që kanë në qendër femrën. Mesazhi është për gjithçka që ka femrat paraqitur. Duke filluar prej seksualitetit tyne, masaj prej dëshirës tyne me pas seks ose me pas një partner seksual, gjë që meshkujt nuk paraqitur. Mesazhet janë shumë të fortë, edhe është e kanë vetë festivali femrat është i jashtëzakonshëm, është i mirë, edhe duhet me përkrah, jo vetëm femrat, po edhe mashkujt. Me ditë që është një gjë që ndodh. Aktivitetet e ditës së tretë të Femart vazhduan me leximin skenik Dashnoret e Picassos nga Arbnesh Grabov Sinigja, si dhe një after party me Femrat Band. U promovua libri 78 thënie i autores Ganimete Pashoja Miftiu. Autoria këtë numër e lidh me 78 netët e fushatës ajrore të NATO-s që sipas saj siguruan mbijetesën tonë kolektive. Autoria Ganimete Pashoja Miftiu ka promovuar librin e saj të dytë të tituluar 78 thënje. Koleg, familjar si dhe dashamir të letërsis ishin të pranishëm në promovimin e këtij libri, frymëzimin për të cilin autoria tregon që e ka fituar nga librat në gjuhën angleze, pasi që si pasaj, të tillë në gjuhën shqipe ka shumë pak. Veçantia e librit është se komunikon lehtë me lexuesin, është në frymën e kohës, mesazhet janë të shkurta, janë meditative. Kam dashur me përmbledh thënie të temave të ndryshme, të cilat janë kryesisht ato që na prekupojnë në jetën e përditshme, si dhe disa thënie filozofike, të cilat kanë të bëjnë me një paradigmë ose me një kornizë kohore pak më gjatë. Shkrimtari Rinon Hoxha, duke cituar thënie nga libri i Miftiut, vlersoi lart punën e saj. Për shkak të orkestrit të historisë që kanë bërë pa adresume gjatë një qytetëqare të rëmis, ky vend e këta njerëz ka nevojë mas shumë për komunikim shkurt, direkt e funksional. Ata që din shumë, flasin me pak. E për me konkurru kohës dinamike njerëz dhe statik, autor si Ganka janë qelësi që e bon kjerën me dhejës pa shtyrë. Autoria jo rastësisht ka zgjedhur që numri i thënieve të jetë as më pak e as më shumë se 78 sosh. Ajo thekson se simbolika këtij numri lidhet me mbijetesën tonë kolektive. Këtë numër ajo e ka lidhur me numrin e netëve të fushatës ajrore të NATO-s, që sipas saj ato 78 net do të mbeten mister i historisë sonë. Ndoqët magazinën informative 21 Live News, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru papshim.